Adli Gjaravina, ish konkurent i për puthën dë, është përfshi në situatën Bora Donald Batrix. Ka zera se, Adli u ka pasur flirte apo diçka me Bora Zemanin. Gjë që dë e kanë mohuar disherë kategorikisht. Sot, Adleo ishte iftuar në emisionin tjetër të Big Brother, në Fan Club, ku bashkë me të djerë diskutuan rreth çështjes kryesore në mediat rozë. Adleo është i bindur se Donaldi e dashuron akoma Borën, madje ai ka një sugjerim për të. Unë them se duhet të dalë jashtë sa më herët. Mendoj se mund të ketë rikthem për doli jashtë sa më shpejt. Po i lahtë të gjitha për Borën.